Në fshatin e vogël shqiptar të Kelmendit, ku malet përqafonin shtëpit me qati të kuqe dhe lumenjt rridnin të qetë, jetonte një grua e re, Alda. Ajo ishte e njohur për bukurinë dhe natyrën e saj të ngrohtë, por edhe për fatkeqësitë që dukeshin se ndishnin gjithmonë. Alda jetonte vetëm me nënën, pasi babai i saj kishte vdekur kur ajo ishte ende fëmijë, dhe kishte kaluar shumë vështirësi që të mbante gjallë familjen. Një mëngjes të hershëm dimri, ndërsa Bora mbulonte fshatin me një petë të bardhë, Alda ndjeu dhimbje të forta në stomak. Ato nuk ishin dhimbje të zakonshme, dhe menjëherë i shkoi mendja se diçka jashtëzakonshme po ndodhte. Ajo nxitoi te klinika e vogël e fshatit, ku doktori i njohur, Dr. Arben, e priti me shqetësim. Pas një seri analizash dhe ekografeve të detajuara, lajmi që dha doktori tronditi jo vetëm Aldën, por gjithë fshatin. Ajo ishte shtatzën me 6 binjak. Alda nuk mund të besonte. Ajo kishte ndëruar gjithmonë të ishte nën, por nuk kishte imagjinuar kur diçka kaq të jashtëzakonshme. Por befasia e vërtet erdhi kur doktor Arbeni i tregoi se 2 nga fetuset kishin karakteristika gjenetike të ndryshme nga 4 të tjerët. Kjo nënkuptonte një gjë që ishte thuajse e pamundur. Binjakët kishin 2 baballar të ndryshëm. Alda u përplas midis trishtimit dhe gëzimit. Një sekret i thellë i së kaluarës së saj po dilte në dritë. Ajo kishte qenë në një lidhje të ndarë me 2 burra, të cilët nuk e dinin për njëri tjetrin, për shkak të komplikuarës dhe ndarjes së situatave. Tani, kjo sekret kishte dalë në një formë që e ndryshonte jetën e saj përgjithmonë. Ndërsa Alda u kthye në shtëpi, mendimi i saj fluturonte mes pasigurisë dhe frikës. Si do t'i tregonte 2 burrave për këtë? Si do ta përballonte fshati kur do të kuptonte një sekret kaq të madh? Dhe më e rëndësishmja, si do të rritej 6 fëmijët, 2 prej të cilëve nuk kishin të njëjtin babë. Një natë, ndërsa drita e qiririt dridhej mbi fytyrën e saj të lodhur, Alda vendosi se nuk do të fshihej më. Ajo do të përballonte realitetin, pavarësisht dhimbjes dhe turpit. Kjo do të ishte rrugë e re, e ndërlikuar, por dhe e mbushur me mundësi për dashuri dhe familje. Në këtë moment, një ndjesje e çuditshme mbushte shpirtin e saj. Një kombinim frike, gëzimi dhe një farë mirënjohjeje. Sepse, pavarësisht gjithçkaje, binjakët e saj do të ishin simboli më i madh i jetës dhe forcës së saj. Disa ditë pas lajmit tronditës nga doktori, Alda ndodhej në shtëpinë e saj, duke u përpjekur të gjejë mënyrën më të mirë për t'u treguar 2 burrave për shtatzëninë e saj të jashtëzakonshme. Zemra i rrite me shpejtësi sa herë që mendonte për reagimin e tyre. Burri i parë, Ardiani, ishte një djalë nga fshati fqinj, i njohur për seriozitetin dhe respektin që tregonte ndaj të gjithëve. Ata kishin pasur një lidhje disa muaj më parë, por Ardiani nuk e dinte se Alda kishte takuar dikë tjetër në periudhën kur ata nuk ishin bashkë. Burri i dytë, Gentiani, ishte një person më modern, i kthyer nga emigracioni në Itali, ku kishte punuar për vite të tëra. Gentiani dhe Alda kishin pasur një histori të gjatë dashurie, e mbushur me ndjenja dhe premtime, por gjithmonë e komplikuar për shkak të largësisë dhe situatave familjare. Një pasdite, Alda vendosi t'i thërrasë të 2 në shtëpinë e saj, duke u përgatitur për një bisedë që mund të ndryshonte jetën e tyre përgjithmonë. Kur Ardiani mbërriti, ai e pa fytyrën e Aldës dhe kuptoi menjëherë se diçka nuk shkonte. Sytë e saj ishin të mbushur me lot dhe një frikë që i shprehte më shumë se fjalët. "Çfarë ndodhi, Alda?" pyeti Ardiani duke u afruar ngadalë. Alda mori frymthell. "Ka një gjë që duhet ta dini të dy." Pak minuta më vonë, Gentiani mbërriti me një buzëqeshje të qetë, e papritur duke ndjerë tensionin në ajër. Kur të 2 burrat ishin përballë saj, Alda ndjeu një presion të madh mbi shpatulla. Ajo i tregoi gjithçka, duke filluar nga shtatzënia e jashtëzakonshme me 6 binjak, deri tek zbulimi se 2 prej tyre kishin baballar të ndryshëm. Ardiani mbeti i shtangur. Sytë i shkëlqyen nga tronditja dhe pak frika. "Si është e mundur kjo?" tha ai, duke u përpjekur të kuptonte logjikën. Gentiani nga ana tjetër mbeti i qetë për një moment, por pas pak sekondash fytyra e tij u ngushtua. Ai nuk mund ta fshehë dhimbjen dhe ndjenjën e tradhtisë që ndjeu. "Alda, pse nuk më the më parë?" pyeti me zë të ulët dhe të dridhur. Alda shpjegoi gjithçka, duke përshkruar pasigurinë, dashurinë që ndante mes tyre dhe frikën e madhe se si fshati dhe të afërmit do ta kuptonin të vërtetën. Ajo nuk kërkonte falje, por kërkonte një mundësi për të ndërtuar një familje, edhe pse e pazakon dhe ndërlikuar. Pas një kohe të gjatë heshtjeje, Ardiani foli i pari. "Alda, nuk e kuptoj dot ende, por fëmijët janë të tu. Nuk do të ik, por duhet të gjejmë një mënyrë të jetojmë me këtë realitet." Gentiani mori frymthell. Ai e pa Aldën dhe në sytë e saj pa frikën, dashurinë dhe guximin. "Unë nuk mund të largoj dot," tha ai, "por do të duhet kohë për të përballur me gjithçka."
Ky ishte momenti I parë kur Alda, Ardiani dhe Gentiani kuptuan se rruga përpara nuk do të ishte lehtë. Ata ishin 3 persona që duhet të mësonin të bashkëpunonin për një familje që nuk kishte precedent. Ndërsa dielli perëndonte pas maleve, një ndjesje e çuditshme mbushi dhomën. Një kombinim frike, pasigurie, por dhe një shpresë të çuditshme. Sepse, pavarësisht gjithçkaje, binjakët që po rritej në barkun e Aldës do të ishin lidhja që do t'i bashkonte ata në një mënyrë që askush nuk e kishte imagjinuar. Ditët e para të shtatzënisë së Aldës ishin të mbushura me emocion dhe frikë. Trupi I saj po ndryshonte me shpejtësi dhe ndjenja e lodhjes shpesh e mbyt, por ajo e dinte se çdo përpjekje ia vlente për binjakët që po rriteshin brenda saj. Të dy burrat, Ardiani dhe Gentiani, përpiqeshin të gjenin një mënyrë për të mbështetur Aldën, por situata shpesh ishte e tensionuar. Ardiani, me natyrën e tij të kujdesshme, përpiqej t'i siguronte çdo gjë që I nevojitej Aldës, ushqime të shëndetshme, vizita tek mjeku dhe qetësi emocionale. Gentiani, më impulsiv dhe I ndjeshëm, përpiqej të siguronte dashuri dhe mbështetje emocionale, por shpesh ndodhte që ndjenja e tradhtisë të shpërthente në debate të vogla. Fshati filloi të ndjente diçka të pazakontë. Fjalët qarkullonin me shpejtësi dhe kurreshtja e fqinjëve ishte e madhe. Disa sytë e gjykonin Aldën me mosbesim, disa me habi dhe disa thjesht shikonin me simpati. Por Alda nuk mund të lejonte që kjo ta thyente. Ajo e dinte që duhet të mbante forcën për binjakët e saj. Një mëngjes, ndërsa po shëtiste pranë lumit për të marrë ajër të pastër, ajo ndjeu një dhimbje të fortë. Zemra e rrihte me shpejtësi dhe ajo ul pranë bregut, duke menduar se ndoshta diçka e keqe po ndodhte. Por pas pak minutash dhimbja u qetësua dhe Alda kuptoi se trupi I saj po përshtate me një realitet të jashtëzakonshëm. 6 fëmijë po zhvilloheshin brenda saj. Në ditët që pasuan sfidat fizike u rritën. Barku I saj po rritej shpejt dhe lodhja bëhej gjithnjë më e madhe. Disa herë ajo u detyrua të pushoj nga aktivitetet e përditshme, ndërsa Ardiani dhe Gentiani ndiheshin të pafuqishëm, por të vendosur që të qëndronin pranë saj. Por sfida më e madhe nuk ishte fizike, ishte emocionale. Alda ndjeu presionin e 2 botëve të ndryshme, 2 dashurive që përplasnin njëra tjetrën. Ndjenja e fajit e ndiqte çdo ditë dhe shpesh ajo qante në heshtje natën, duke menduar për të ardhmen e binjakëve dhe marrëdhënie që duhej të ruante. Një ditë Ardiani I tha me butësi: "Alda, nuk mund të kontrolloj gjithçka, por mund të jemi pranë teje. Nuk do të lëm vetëm." Gentiani, duke e parë përkushtimin e tij, shtoi: "Asun nuk do të iki. Binjakët janë pjesë e jona gjithashtu. Dhe ne do t'i duam si të gjithë prindërit e tjerë." Alda ndjeu një val lehtësimi. Ndonë se rruga ishte ndërlikuar, ajo kuptoi se nuk ishte vetëm. Binjakët e saj po rriteshin në një ambient të mbushur me dashuri të përzier, sfida dhe besim. Dhe kjo ishte vetëm fillimi I një udhëtimi që do të ndryshonte jetën e saj përgjithmonë. Ndërsa shtatzënia e Aldës përparonte, lajmi për 6 binjakët dhe 2 baballarët u përhap me shpejtësi në fshat. Fjalët qarkullonin si ere fort. Disa ishin të buta, të mbushura me kurreshtje, por shumica ishin të ashpra, gjykues dhe paragjykuese. Një mëngjes, ndërsa Alda po dilte nga shtëpia për të shkuar tek doktori, disa gra të fshatit e ndaluan pranë rrugës. "A është e vërtet, Alda?" Gjithsej 6 fëmijë dhe nga 2 burra të ndryshëm, pyetën ato me zë të lartë, duke hedhur shikime që binin si thika mbi shpirtin e saj. Alda ndjeu një mpirje të thellë, por përpiqej të ruante qetësinë. "Po, është e vërtet," tha ajo me zë të ulët, por të vendosur. "Kjo është jeta ime dhe fëmijët e mi do të kenë dashuri dhe kujdes." Disa burra të fshatit qeshën nën hund dhe hodhën komente tallëse, ndërsa të tjerët thjesht e shikonin me habi, por jo të gjithë ishin armiqësor. Një grua e moshuar, e cila kishte kaluar vetë vështirësi të mëdha në jetë, I tha Aldës: "Fëmijët e tu janë bekim. Mos I lejo fjalët e botës t'i bëjnë të vuajnë." Në shtëpi, Alda ndjeu gjithashtu presionin e familjarëve. Nënë e saj, e cila gjithmonë e kishte mbështetur, përpiqej të qëndronte pranë saj. Por her pas here shfaqej shqetësimi dhe frika se si do të përballonin situatën. "Alda ime," I tha ajo një mbrëmje, "të duam shumë. Por kjo është e jashtëzakonshme. Duhet të jemi të kujdesshëm për gjithçka që do të ndodhë." Ardiani dhe Gentiani, të dy, po përpiqeshin të ofronin stabilitet. Ata ndanin detyrat e përditshme me Aldën, por shpesh tensioni midis tyre rritej, veçanërisht kur ndjenja e pasigurisë ose e frikës përfshinte një nga të dy. Megjithatë, në thelb të dy e kuptonin një gjë: binjakët ishin prioriteti kryesor dhe asgjë tjetër nuk mund t'i ndante nga kjo përgjegjësi. Alda ndjeu se gjithë bota po e vështronte dhe gjykonte,
por ajo kishte vendosur të mos dorëzohej. Çdo fjalë e ashpër, çdo vështrim gjykues, e forconte më shumë brenda saj që të qëndronte e fortë për fëmijët. Ajo dinte se rruga përpara nuk do të ishte e lehtë, por dashuria për binjakët dhe besimi në veten e saj ishin një mburoj që nuk mund ta thyente askush. Në këtë fazë, Alda filloi të kuptojë një gjë të rëndësishme. Fjalët e të tjerëve mund të lëndonin, por vendimet dhe guximi i saj do të përcaktonin të ardhmen e familjes së saj. Dhe kjo ishte mësimi i parë që do ta udhëhiqte në sfidat që po vinin. Jeta e Aldës po ndryshonte çdo ditë. Barku i saj ishte bërë gjithnjë më i dukshëm, dhe çdo lëvizje e vogël e binjakëve i jepte ndjesi të jashtëzakonshme. Një mëngjes të bukur pranvere, ndërsa rrezet e diellit depërtonin në dhomën e saj, Alda ndjeu për herë të parë lëvizjet e vogla të fëmijëve. Një ndjesje e çuditshme mbushi shpirtin e saj, gëzim, frikë, por mbi të gjitha dashuri të pafund. Ajo që ishte më veçanta ishte ndjenja se dy nga binjakët lëviznin ndryshe nga të tjerët. Kjo e kujtoi se ata kishin dy baballar të ndryshëm dhe se jeta që po krijonte ishte jashtëzakonshme dhe unike. Për Aldën, kjo nuk ishte arsye për frikë, por për admirim dhe respekt për forcën e trupit të saj dhe misterin e jetës. Ardiani dhe Gentiani të dy ndiheshin të përfshirë emocionalisht, edhe pse ndjenja e pasigurisë dhe e zilisë nganjëherë shpërthente. Ardiani qëndronte pranë Aldës gjatë vizitave tek doktori, duke pyetur me kujdes për çdo ndryshim, ndërsa Gentiani shtrihej pranë saj natën, duke e mbajtur dorën dhe duke e siguruar se nuk ishte vetëm. Do të ndjem çdo moment me ty, Alda, tha Gentiani një mbrëmje, ndërsa shikonte barkun e saj që lëvizte. Ardiani, duke i dhënë mbështetje, shtoi: ata janë pjesë e jona të gjithëve, dhe ne do të bëjmë gjithçka për ta mbrojtur dhe për t'i rritur me dashuri. Alda ndihej e mbushur me një emocion të jashtëzakonshëm. Lëvizjet e binjakëve ishin si një muzikë e qetë që përplotësonte zemrën e saj, duke e bërë të kuptonte se çdo sfidë që kishte përballuar deri më tani ia vlente. Ajo filloi të fliste me fëmijët brenda saj, duke u premtuar se do t'i mbante të sigurt dhe do t'i donte pa kushte. Por sfidat nuk mungonin. Trupi i saj po përballej me vështirësi fizike që nuk i kishte imagjinuar kurrë. Dhimbjet e shpinës, lodhja e madhe dhe vështirësia për të ecur shpesh e detyronin të pushoj për orë të tëra. Ardiani dhe Gentiani, pavarësisht tensioneve midis tyre, nuk e lanë Aldën vetëm asnjëherë. Ata ndanin detyrat e përditshme dhe kujdeseshin që të gjitha nevojat e saj të ishin të përmbushura. Ndërkohë, fshati vazhdonte të fliste. Por për Aldën, kjo nuk kishte më shumë rëndësi. Çfarë kishte rëndësi ishte lidhja që po krijonte me binjakët dhe forca e dashurisë që po ndante me dy burrat që, pavarësisht situatës së pazakontë, ishin të vendosur të qëndronin pranë saj. Në këtë moment, Alda kuptoi se binjakët e saj nuk ishin thjesht një mrekulli biologjike, por edhe një mrekulli emocionale. Lidhja e tyre do të formonte një familje të pazakontë, por të mbushur me dashuri, besim dhe përkushtim. Me kalimin e muajve, Alda po përballonte jo vetëm sfidat fizike të shtatzënisë, por edhe tensionet e pakëndshme mes dy burrave. Ardiani dhe Gentiani kishin natyra të ndryshme dhe mënyra e tyre për të shprehur dashurinë dhe për kujdesjen shpesh përplashej. Një pasdite, ndërsa Alda po pushonte në dhomën e saj, Ardiani u ankua: Gentian, po i jep shumë rëndësi emocionit dhe pak disiplinës. Alda ka nevojë për stabilitet dhe siguri. Gentiani u ngrit në këmbë me pak nervozizëm. Ardian nuk mund ta kontrollojë çdo ndjenjë. Dashuria dhe mbështetja emocionale janë po aq të rëndësishme sa ushqimi dhe qetësia. Alda e shikoi të dy, duke ndjerë tensionin e dhomës. Ajo kuptoi se, për të mbijetuar në këtë situatë të jashtëzakonshme, dy burrat duhet të gjenin një mënyrë për të bashkëpunuar. Dëgjoni, tha ajo me një zë të qetë, por të vendosur, binjakët nuk mund të presin që ne të zgjidhim tensionet tona. Ata kanë nevojë për ne të gjithë të tre. Duhet të mësojmë të bashkëpunojmë për ta. Një heshtje e shkurtër mbushi dhomën dhe pastaj Ardiani dhe Gentiani, me një frymëmarrje të thellë, pranuan fjalët e saj. Ata kuptuan se egoja dhe ndjenjat personale nuk mund të ishin pengesë për fëmijët që po vinin në jetë. Nga ato ditë, ata nisën të ndajnë detyrat dhe përgjegjësitë. Ardiani kujdesej për vizitat tek doktori, përgatitjen e ushqimeve të shëndetshme dhe blerjen e barnave të nevojshme, ndërsa Gentiani ishte gjithmonë pranë Aldës në momentet emocionale, duke e mbështetur dhe duke e siguruar që ndjenja e frikës dhe pasigurisë të mos e kapërthente. Alda filloi të ndjente se një mënyrë e re jete po formohej. Një familje e pazakontë, ku dy burra dhe një grua duhet të mësonin të funksiononin së bashku për dashurinë e përbashkët ndaj fëmijëve të ardhshëm. Në këtë kohë, fshati filloi të pranojë ndryshimin pak nga pak.
Disa fqinj që më parë gjykonin, filluan të shikonin përpjekjet e tyre dhe kuptuan se Alda dhe dy burrat po përpiqeshin të krijonin një familje të fortë dhe të bashkuar. Kjo nuk i bëri të gjithë të heshnin, por ndryshimi i perceptimit ishte një hap i rëndësishëm për Aldën. Ndërkohë lëvizjet e binjakëve bëheshin gjithnjë më të forta dhe të ndjeshme. Alda ndjeu lidhje të veçanta me secilin nga fëmijët, duke kuptuar se ata kishin personalitete të ndryshme që po shfaqeshin që në bark. Ajo fliste me ta çdo ditë, u premtonte dashuri dhe mbrojtje, dhe gjithmonë i kujtonte vetes se kjo sfidë, pavarësisht gjithçkaje, ishte një mrekulli që do të ndryshonte jetën e tyre përgjithmonë. Muajt e shtatzënisë po përparonin dhe barku i Aldës ishte bërë tashmë i madh dhe i rënd. Ndërsa binjakët rriteshin brenda saj, trupi i saj po përballej me sfida të reja. Një mëngjes, ndërsa po lëvizte për të marrë pak ajër të pastër pranë dritares së dhomës, Alda ndjeu një dhimbje të fortë në bark. Zemra i rrihte me shpejtësi dhe një ndjenjë paniku e përfshiu. Ardiani, i cili ndodhej aty pranë, nxitoi menjëherë. Alda, çfarë po ndodh? Më thuaj, tha ai me shqetësim të madh. Gentiani, i cili kishte mbërritur pak më vonë, u afrua dhe mori dorën e saj. Gjithçka do të shkojë mirë, tha ai, por në sytë e tij shihej frika që ndjente brenda. Alda u detyrua të shkonte urgjentisht tek doktori. Pas disa analizash dhe kontrolleve të detajuara, Dr. Arben i tregoi se disa prej binjakëve po përballeshin me komplikime të vogla, të cilat kërkonin vëmendje të vazhdueshme. Nuk ishte gjendje kritike, por çdo lëvizje, çdo aktivitet i pamatur mund të sillte rrezik. Ky lajm e tronditi Aldën. Ajo ndjeu përgjegjësi të madhe dhe një frikë që nuk e kishte përjetuar kurrë më parë. Por Ardiani dhe Gentiani qëndruan pranë saj, duke e mbështetur në çdo moment. Ata e ndihmuan të pushonte, të ushqehej si duhet dhe të merrte çdo kujdes mjekësor që i nevojitej. Ndërsa ditët kalonin, tensioni emocional rritej. Ardiani ndjente frikë dhe ndjenja e mbrojtjes ndaj Aldës ishte e fuqishme, ndërsa Gentiani shpesh ndjehej i pafuqishëm, duke mos ditur si të përballonte pasigurinë që vinte nga situata e jashtëzakonshme. Por të dy e kuptonin një gjë të rëndësishme. Fëmijët kishin nevojë për një ambient të sigurt dhe të qetë, dhe kjo ishte prioriteti i vetëm. Alda filloi të mësonte trupin e saj, të dallonte çdo lëvizje të binjakëve dhe të kuptonte sinjalet që i jepnin. Çdo shqetësim i vogël e bënte të ndalte gjithçka dhe të merrte frymthell, duke mbajtur veten dhe binjakët të sigurt. Në një mbrëmje të qetë, ndërsa dielli perëndonte pas maleve dhe dritat e fshatit ndizeshin një nga një, Alda ul pranë dritares, duke ndier binjakët që lëviznin brenda saj. Ajo preku barkun me kujdes dhe foli me ta. Do të jetë gjithçka mirë. Ne do ta kalojmë këtë sfidë së bashku. Do të jemi të fortë dhe të lidhur me dashuri. Në këtë moment, Ardiani dhe Gentiani qëndruan pranë saj, duke ndjerë të njëjtën frikë, por edhe një vendosmëri të madhe për të mbrojtur jetën që po vinte në këtë botë. Ata e kuptuan se, pavarësisht tensioneve dhe situatave të pazakonta, dashuria dhe përkushtimi ndaj binjakëve ishte ajo që do t'i bashkonte të tre dhe do të krijonte një familje unike dhe të fortë. Muajt e fundit të shtatzënisë së Aldës ishin më sfiduesi deri tani. Barku i saj ishte bërë shumë i madh dhe i rënd, dhe çdo lëvizje e vogël kërkonte kujdes të veçantë. Por emocionet dhe pritja për ardhen e 6 binjakëve ishin të jashtëzakonshme, duke mbushur çdo ditë me një ndjesë të veçantë gëzimi dhe ankthi. Alda, Ardiani dhe Gentiani filluan përgatitjet me kujdes. Ata bën blerjen e të gjitha gjërave të nevojshme për një lindje të sigurt dhe për një shtëpi të përgatitur për 6 fëmijë. Dhoma e vogël e Aldës u kthye në një dhomë për binjakët, me shtretër të vegjël, batanie të ngrohta dhe lodra që do të mbushnin jetën e tyre me ngjyra dhe lojëra. Ardiani shpesh kujdesej për gjërat praktike, sigurimin e mjekëve, kontaktet me spitalin dhe përgatitjen e ushqimeve të shëndetshme për Aldën. Gentiani, nga ana tjetër, përqendrohej tek mbështetja emocionale dhe krijimi i një ambienti pa tension në shtëpi. Ai qëndronte pranë Aldës gjatë çdo vizite tek doktori, duke mbajtur dorën dhe duke i thënë se gjithçka do të shkonte mirë. Fshati, megjithse disa vazhdonin të gjykonin, filloi të shihte përpjekjet e tyre dhe të respektonte vendosmërinë e Aldës. Disa gra të moshuara i ofruan këshilla dhe ndihmë praktike, duke treguar se një familje e pazakontë mund të funksiononte nëse kishte dashuri dhe përkushtim. Alda ndihej e lodhur, por gjithmonë e vendosur. Ajo fliste me binjakët çdo ditë, duke u premtuar se do t'i mbronte dhe do t'i donte pa kushte. Lëvizjet e tyre në bark i jepnin forcë dhe kurajo. Do të vim në këtë botë së bashku, i fliste ajo me zë të butë, dhe do të kemi një jetë të mbushur me dashuri. Në këtë kohë, Ardiani dhe Gentiani filluan të gjenin një ekuilibër të ri midis tyre.
Ata kuptuan se për binjakët nuk mund të shpërfaqeshin vetëm për dashurinë e Aldës, por kërkonin unitet dhe bashkëpunim. Çdo debat i vogël u zgjidhte më shpejt, dhe fokusimi për bashkët ishte gjithmonë tek mirëqenia e fëmijëve. Por frika dhe ankthi për lindjen e shumëfisht ishin gjithmonë të pranishme. Çdo dhimbje e vogël, çdo shqetësim i trupit të Aldës, i bënte të gjithë të ndalonin dhe të merrnin frymthell. Ata kuptonin se çdo gjë ishte më e madhe se ata vetë, kjo ishte një mrekulli e jetës që kërkonte kujdes, durim dhe dashuri pa kushte. Në një mëngjes të qetë, ndërsa dielli ndriçonte dhomën dhe zogj këndonin jashtë, Alda ndjeu për herë të parë një lëvizje të fortë dhe të koordinuar nga binjakë. Ajo buzëqeshi dhe tha me zë të ulët: "Jeni gati, nuk jeni vetëm. Ne do t'ju presim me gjithë zemrën." Ardiani dhe Gentiani qëndruan pranë saj, duke ndier një kombinim frike, emocionit dhe gëzimit. Ata e dinin se shumë shpejt, jeta e tyre do të ndryshonte përgjithmonë me ardhen e 6 binjakëve. Dita që Alda kishte pritur me ankth dhe gëzim kishte mbërritur. Spitali ishte gati, dhoma e lindjes ishte përgatitur me të gjitha pajisjet e nevojshme. Dhe një ekip i specializuar mjekësh e infermierësh po e prisnin me kujdes. Ardiani dhe Gentiani qëndronin pranë saj, të mbërthyer nga emocione dhe frika për atë që do të vinte. Alda ndjeu dhimbjet e para të forta të lindjes. Zemra i rrihte me shpejtësi dhe një ndjenjë përzierje frike dhe gëzimi e mbushi. Ardiani e mbajti dorën fort, duke i thënë me një zë të qetë: "Të dua, gjithçka do të shkojë mirë. Ne jemi këtu për ty." Gentiani, duke u përpjekur të qëndronte i fortë, shtoi: "Do t'i presim me dashuri. Ju do të jeni të sigurt." Dhimbjet u rritën, por Alda qëndronte e vendosur. Çdo frymëmarrje ishte një luftë, por edhe një hap më afër për t'i parë fëmijët e saj për herë të parë. Mjekët dhe infermierët punonin me koordinim perfekt, duke siguruar që çdo binjak të vinte në jetë pa probleme. Pas disa orësh, erdhi lajmi i parë. Binjaku i parë ishte lindur. Sytë e Aldës mbusheshin me lot gëzimi dhe lodhjeje. Ardiani dhe Gentiani e përqafuan, duke ndier një lehtësim të madh. "Është perfekt," tha Ardiani, dhe Gentiani shtoi: "Të gjithë do të jenë të fortë." Një pas njëri tjetrit, 6 binjakët u lindën. Secili kishte karakteristikat e veta, dhe 2 prej tyre ishin të dallueshëm, duke kujtuar se kishin baballar të ndryshëm. Ishte një mrekulli e jashtëzakonshme e jetës, e cila kishte kapërcyer çdo pritshmëri dhe çdo frikë. Alda mbante secilin binjak në krah, duke ndier çdo frymëmarrje dhe çdo lëvizje të vogël. Lotët e saj dhe të 2 burrave binin pa pushim, një kombinim i pafajësisë, gëzimit dhe lehtësimit. Ata e kuptuan se çdo sakrificë dhe çdo frikë kishte vlerë për këtë moment. Por sfidat nuk përfunduan këtu. Përveç për kujdesjes për një grua pas lindjes, mjekët e kujtuan Aldën dhe 2 burrat se 6 binjakët kërkonin kujdes të veçantë, ushqim të shpeshtë dhe shumë durim. "Do të jetë një rrugë e gjatë," tha doktori me një zë të qetë, "por me përkushtim dhe bashkëpunim, gjithçka është e mundur." Alda shikoi Ardianin dhe Gentianin, duke ndier një forcë të re brenda saj. Ata kishin kaluar çdo sfidë së bashku dhe tani binjakët ishin prova më e bukur e dashurisë, guximit dhe bashkëpunimit. Në atë moment, ndërsa binjakët qanin dhe dhoma u mbush me jetë dhe emocion, Alda kuptoi se rruga e tyre e pazakontë sapo kishte filluar. Një familje e re e jashtëzakonshme po merrte formë, dhe çdo sfidë që do të vinte, ata do ta përballonin së bashku. Ditët pas lindjes ishin më sfiduese për Aldën. 6 binjakët kërkonin vëmendje të vazhdueshme. Ushqim, ndërim pelena, gjumë të shpeshtë dhe përkujdesje të veçantë. Barku i saj ende dhimbte nga lindja, por emocionet e papërshkrueshme mbushnin shpirtin e saj me energji. Ardiani dhe Gentiani ishin gjithmonë pranë saj, duke u përpjekur të ndihmonin në çdo mënyrë të mundshme. Ardiani përqendrohej tek organizimi dhe rutina e përditshme. Ushqimi i binjakëve, kujdesi për dhomën dhe sigurimi që çdo gjë të ishte e qetë dhe e pastër. Gentiani merrej me mbështetjen emocionale. Përqafimet, fjalët e ngrohta dhe ndihma gjatë momenteve të lodhjes ekstreme të Aldës. Por sfidat ishin të mëdha. Ndonjëherë binjakët qanin njëkohësisht, dhe çdo sekond dukej një betejë e re për durim dhe energji. Alda ndjeu lodhje ekstreme, por nuk i humbi kurrë shpresën. "Do ta kalojmë këtë," i thoshte vetes, duke marrë frymthellë dhe duke i dhënë një buzëqeshje të qetë secilit binjak. Ndërkohë, tensionet midis Ardianit dhe Gentianit shpesh dalin në pa. Ata shpesh diskutonin për mënyrën më të mirë për t'i kujdesur binjakët, duke përfshirë oraret e ushqimit, mënyrat e mbështetjes emocionale dhe detyrat e përditshme. Por çdo debat përfundonte me një kompromis, sepse të dy e dinin se prioriteti kryesor ishte mirëqenia e fëmijëve.
Në një mbrëmje të qetë, ndërsa të 6 binjakët flinin në shtretërit e tyre, Alda i shikoi 2 burrat që po përpiqeshin të kuptonin se si të punonin së bashku. Ajo ndjeu një ndjenjë mirënjohjeje. Pavarësisht tensioneve dhe situatave të pazakonta, dashuria dhe përkushtimi i tyre për familjen e re ishte i dukshëm. Një moment i veçantë erdhi kur një nga binjakët, më i vogli dhe më delikati, i buzëqeshi Aldës për herë të parë. Lotët e saj ran pa pushim, ndërsa Ardiani dhe Gentiani e përqafuan fort. Në atë çast, lodhja, shqetësimi dhe tensionet u zhdukën për një moment, duke lënë vend vetëm për dashuri, gëzim dhe një lidhje të pakrahasueshme midis tyre. Alda kuptoi se çdo sfidë dhe çdo moment i vështirë kishte vlerën e vet. Çdo hap, çdo vendim dhe çdo sakrificë po ndërtoni një familje të pazakontë, të fortë dhe të lidhur me dashuri. Dhe kjo ishte vetëm fillimi i rrugtimit të tyre të jashtëzakonshëm me 6 binjakët. Ditët pas lindjes ishin të mbushura me sfida, por netët ishin më të vështira. 6 binjakët nuk flinin njëkohësisht, dhe çdo zgjim i tyre e mbante Aldën, Ardianin dhe Gentianin në vigjilencë. Secili qeshte, çante ose kërkonte ngrohtësi në momente të ndryshme, duke krijuar një simfoni të çuditshme zërash dhe emocionesh. Alda, e lodhur por e vendosur, përpiqej të ushqente dhe qetësonte secilin binjak. Ndërkohë, Ardiani përpiqej të ndihmonte në ndërimin e Pelena dhe të siguronte që të gjithë fëmijët e ishin të rehatshëm. Gentiani, më i ndjeshëm ndaj emocioneve, fliste dhe këndonte për të qetësuar qetësinë e tyre, duke krijuar një atmosferë ngrohtësie dhe dashurie. Një natë, 3 binjakët u zgjuan njëkohësisht dhe filluan të qanin me forcë. Ardiani dhe Gentiani panikuan për pak çaste, duke mos ditur se ku të fillonin. Alda mori frymë thellë dhe i drejtoi. Merreni njëri nga një hap në një kohë. Do t'ia dalim. Gjatë orëve të natës, ata filluan të ndajnë detyrat. Ardiani përqendrohej tek ushqimi dhe Pelena, Gentiani tek ngrohtësia dhe përqafimet, ndërsa Alda koordinonte gjithçka dhe ndjente çdo nevojë të fëmijëve. Ishte një orkestër e vogël, ku secili kishte rolin e vet, dhe megjithse lodhja ishte ekstreme, ata ndjenin një bashkim të jashtëzakonshëm. Në një moment qetësie, ndërsa 3 binjakët e tjerë flinin, Alda përqafonte një nga të vegjëlit dhe përshpëriti. Ju jeni mrekullia jon. Do t'ju duam gjithmonë. Ardiani e shikoi me respekt dhe dashuri, ndërsa Gentiani shtoi, së bashku do ta kalojmë çdo sfidë. Asgjë nuk është më e madhe se dashuria për ju. Kjo natë ishte një provë e vërtetë e durimit dhe bashkëpunimit, por ishte edhe një moment që forcoi lidhjen mes Aldës, Ardianit dhe Gentianit. Ata kuptuan se për të përballuar 6 binjakët do të duheshin dashuri, durim, përkushtim dhe një sens i përbashkët i humorit për të kapërcyer çdo moment të vështirë. Në mëngjes, ndërsa dielli depërtonte përmes dritares, të tre nda një buzëqeshje të lodhur, por të plot. Ata e dinin se sfidat e natës nuk ishin më të vështirat, çdo ditë do të vinte një aventurë e re me 6 fëmijë të vegjël, dhe çdo moment do të ishte një mësim dashurie dhe përkushtimi. Ditët pas natës së parë ishin plot sfida të reja për Aldën, Ardianin dhe Gentiani. 6 binjakët kishin nevoja të ndryshme në të njëjtën kohë. Njëri qante për ushqim, tjetri kërkonte ngrohtësi, ndërsa një tjetër thjesht nuk mund të pushoj pa përqafimin e nënës. Alda, e lodhur por e vendosur, mësoi të organizonte çdo detaj. Oraret e ushqimit, ndërimin e Pelena, gjumin dhe kohën për përqafime. Ardiani përqendrohej tek rutina dhe praktikaliteti. Përgatitja e biberonëve, rregullimi i dhomës dhe kontrolli i gjendjes shëndetësore të binjakëve. Gentiani, më emocional, krijonte një ambient ngrohtësie dhe lojrash, duke u përpjekur të qetësonte çdo lot dhe frikë të vogël. Por si çdo familje e pazakont, nuk mungonin situatat komike. Një ditë, kur Ardiani kishte marrë përsipër të ushqente 3 binjakët me biberon, njëri prej tyre e kapi biberonin me dorën e tij dhe hodhi në ajër. Gentiani, duke tentuar të ndihmonte, rrëshiti mbi një qilim të lagur dhe ra, ndërsa Alda qeshte, duke mbajtur një nga fëmijët në krah. Ishte një kaos i bukur, por njëkohësisht një moment i dashur dhe i paharrueshëm. Ndërkohë, lidhja mes Aldës dhe binjakëve po thellohej çdo ditë. Ajo filloi të dallonte personalitetet e tyre të veçanta që në javët e para. Disa ishin qetë dhe të qetësueshëm, disa të egër dhe të lodhshëm, dhe disa të ndjeshëm dhe të dashur. Alda fliste me secilin, duke ndjerë çdo lëvizje dhe çdo emocion që ata shprenin. Ardiani dhe Gentiani gjithashtu po mësonin çdo ditë nga binjakët. Ata kuptuan se dashuria dhe përkushtimi nuk mjaftonin vetëm. Duhej durim, humor dhe një planifikim i mirë për të përballuar sfidat e 6 fëmijëve. Ata filluan të ndajnë detyrat në mënyrë më të strukturuar dhe të mbështesin njëri tjetrin, duke krijuar një ekip të fortë dhe të bashkuar.
Një nga momentet më të veçanta ishte kur të gjithë 6 binjakët flinin njëkohësisht për disa minuta dhe Alda, Ardiani dhe Gentiani e kuptuan se kjo ishte një fitore e vogël, por e çmua. Ata u përqafuan dhe qeshën së bashku, duke ndjerë se çdo sfidë që do të vinte mund të kapërceje me dashuri, bashkëpunim dhe humor. Në këtë fazë, Alda filloi të kuptojë se mrekullia e jetës nuk është vetëm në lindjen e 6 binjakëve, por edhe në mënyrën se si një familje e pazakont mund të krijojë harmoni dhe lumturi mes kaosit dhe sfidave të përditshme. Ditët kaloni me ritme të shpejta dhe çdo orë sillte një sfidë të re për Aldën, Ardianin dhe Gentiani. 6 binjakët ishin më aktiv dhe kërkonin më shumë vëmendje se kurrë. Lodhja e Aldës ishte ekstreme. Trupi i saj ende po rimëkëmte pas lindjes, por çdo hap që bënte ishte për dashurinë dhe kujdesin e fëmijëve. Ardiani shpesh përpiqej të menaxhonte oraret e ushqimit dhe të gjumit, duke siguruar që secili binjak të merrte vëmendjen e duhur. Gentiani përqendrohej tek aktivitetet që zhvillonin imagjinatën e vogëlushëve. Lojra, këngë dhe përqafime. Por edhe kështu, shpesh ndodhte që 3 binjak qanin njëkohësisht, dhe situata bëhej e vështirë për të menaxhuar. Një mbrëmje, ndërsa Alda përpiqej të qetësonte një binjak që nuk ndalej së qarë, Gentiani dhe Ardiani u përpoqën të ndihmonin. Por çdo përpjekje e tyre shkaktoi një tjetër binjak të zgjoheshin. Ishte një spirale e pafundlodhjeje ku secili përpiqej të qëndronte i durueshëm. Por trupat dhe mendjet e tyre ishin të raskapitura. Alda, duke marrë frymthell, i kujtoi vetes: "Kjo është jeta jon tani. Secili moment i vështirë ka vlerën e vet. Ne jemi të tre këtu dhe dashuria për fëmijët na jep forcë." Fjalët e saj e bën Ardianin dhe Gentianin të ndihen më të fortë dhe të bashkuar. Ata kuptuan se sfidat nuk mund të mposhnin një familje që funksiononte me dashuri dhe përkushtim. Ditët vazhdonin me ritëm të ngarkuar, por gjithashtu me momente të çmuara. Çdo buzëqeshje e binjakëve, çdo përqafim dhe çdo shikim i tyre i vogël i jepte Aldës dhe 2 burrave energji të re. Ata filluan të kuptojnë se sfidat e përditshme, ndonse të vështira, ishin gjithashtu pjesë e mrekullisë së jetës dhe e lidhjes së tyre si familje. Në këtë fazë, Alda filloi të ndjejë një forcë të brendshme që nuk e kishte ndjerë kurrë më parë. Çdo 6 binjak, çdo sfidë dhe çdo moment i lodhjes ekstreme ishte një mësim i çmuar për durimin, dashurinë dhe përkushtimin. Ardiani dhe Gentiani e kuptuan se çdo sakrificë kishte kuptim dhe çdo hap i tyre së bashku po ndërtonte një familje të pazakont, por të fortë dhe të lidhur me dashuri. Ditët kalonin me ritme intensive, por një mëngjes Alda vuri re se një nga binjakët, më i vogli dhe më delikati, duke i lodhur dhe nuk po ushqehej si zakonisht. Zemra e saj u ngushtua dhe një ndjenjë frike e përshkroi trupin e saj. Ardiani dhe Gentiani u afruan menjëherë, duke ndjerë tensionin që përhape në dhomë. "Ai nuk duket mirë," tha Ardiani me zë të shqetësuar. Gentiani shtoi: "Duhet të veprojmë shpejt. Nuk mund të humbasim kohë." Alda mori binjakun në krah dhe shikoi me kujdes. Lotët i ranë ndërsa mendonte për çdo moment që mund t'i kishte ndihmuar më shumë. "Do të jetë gjithçka mirë," përshpëriti ajo, duke marrë frymthell dhe duke u përpjekur të qëndronte e qetë për të vegjëlin. Ata morën vendimin të shkonin menjëherë tek spitali. Ekipi i mjekëve e priti Aldën me fëmijën dhe filloi të kontrollonte gjendjen e tij. Pas disa analizave të detajuara, u konstatua se binjaku kishte nevojë për monitorim të vazhdueshëm dhe ndihmë të specializuar për disa ditë. Nuk ishte gjendje kritike, por çdo vonesë mund të kishte pasoja. Ky moment e tronditi Aldën emocionalisht. Ajo ndjeu frikë të madhe dhe përgjegjësi që e rëndonte shpirtin. Ardiani dhe Gentiani qëndruan pranë saj, duke mbajtur dorën dhe duke i thënë se gjithçka do të shkonte mirë. Ata e kuptuan se dashuria dhe përkushtimi nuk mjaftonin vetëm. Duhet të ishin gjithmonë vigjilent dhe të përgatitur për çdo situatë të paparashikueshme. Ditët në spital ishin të lodhshme. Alda qëndronte pranë binjakut, duke ndjerë çdo frymëmarrje dhe çdo ndryshim të vogël. Ardiani merrej me organizimin dhe mbështetjen logjistike, ndërsa Gentiani sigurohej që Alda të mos ndjente vetëm si dhe frikë. Ata punuan si një ekip i pandar, ku çdo veprim kishte një qëllim të vetëm: shëndeti dhe siguria e binjakut. Pas disa ditësh monitorimi dhe kujdesi intensiv, binjaku filloi të forcohej. Lotët e Aldës ranë jo nga frika, por nga gëzimi dhe lehtësimi. Ardiani dhe Gentiani e përqafuan fort, duke ndjerë një frymëmarrje të re dhe një forcë të përbashkët që i bashkonte më shumë se kurrë. Ky moment i vështirë i tregoi Aldës dhe 2 burrave se çdo sfidë e madhe mund të kapërcehej me unitet, durim dhe dashuri të pakufishme. Ata kuptuan se, pavarësisht situatave të jashtëzakonshme, familja e tyre e pazakont ishte e fortë dhe e lidhur më shumë se kurrë.
Pas gjithë sfidave të lindjes, netëve pa gjumë dhe momenteve të pafundme të lodhjes, Alda, Ardiani dhe Gentiani filluan të shinin frytet e përpjekjeve të tyre. 6 binjakët ishin duke u rritur shëndetshëm, secili me personalitetin e vetë të veçantë, duke mbushur shtëpinë me zëra të qeshur, lojëra dhe dashuri. Alda e shikonte çdo ditë dhe ndjente një ndjesi të papërshkrueshme mirënjohjeje. Çdo moment i vështirë, çdo frikë dhe çdo sakrificë që kishte bërë ja vlente për këta fëmijë. Lotët e gëzimit shpesh i mbushnin syt, ndërsa Ardiani dhe Gentiani qëndronin pranë, të lodhur për të lumtur, duke ndarë çdo përvojë dhe emocione të forta. Tani ata kishin gjetur një ritëm të përbashkët. Ardiani kujdesej për rutinën dhe sigurinë, Gentiani për dashurinë dhe ngrohtësinë emocionale, ndërsa Alda ishte zemra që i lidhte të gjithë. Ata kishin mësuar të bashkëpunonin, të zgjidhnin tensione dhe të vlerësonin çdo moment me 6 binjakët e tyre. Një pasdite të bukur, kur dielli depërtonte lehtë në dhomën e lodrave të fëmijëve, Alda ul në dysheme duke i parë binjakët që luanin së bashku. Ardiani ul pranë saj, Gentiani përmbi të tjerë, dhe së bashku nda një përqafim të madh dhe të ngrohtë. Ishte një ndjesje e veçantë, një familje e pazakontë, por e fortë, e lidhur me dashuri dhe përkushtim të pakufishëm. Alda foli me binjakët, ju jeni mrekullia jonë. Secili prej jush ka një vend të veçantë në zemrën tonë. Ne do të jemi gjithmonë pranë jush, në çdo hap të jetës. Ardiani dhe Gentiani e shikuan me respekt dhe dashuri, duke ditur se çdo sfidë që kishin kaluar së bashku e kishte bërë familjen e tyre të pakrahasueshme. Në këtë moment, ata kuptuan se dashuria nuk ishte kufi dhe as rregulla të zakonshme. Ata kishin krijuar një familje të pazakontë, por të harmonishme, ku secili kontribuonte me pjesën e vet, dhe ku binjakët ishin zemra e çdo vendimi, çdo sakrifice dhe çdo momenti të jetës së tyre. Ndërsa dielli perëndonte dhe dhoma mbushej me dritë të ngrohtë, Alda, Ardiani dhe Gentiani qëndruan pranë njëri tjetrit, duke parë binjakët që flinin të qetë. Ata e dinin se sfidat e ardhshme nuk do të ishin të pakta, por gjithçka do të ishte më lehtë së bashku. Dashuria, respekti dhe përkushtimi i tyre e kishin bërë të mundur këtë mrekulli të jetës, një familje e pazakontë, e fortë dhe e lidhur përjetësisht. Kështu përfundon historia e Aldës dhe 6 binjakëve, një rrëfim për dashuri, sakrificë dhe unitet me sfidave të jashtëzakonshme të jetës.